Gropat në autostradën Tetov-Gostivar kam paracitur një problematik të kahmoçme për vozicit, që e kam frekuentuar këtë autostrad. Shpejtësia me të cilën vozitet ka bërë që vozicit mos t'i vërejnë gropat. Me që rast janë shkaktuar aksidente apo edhe dëmtime të veturave, si dhe dalje të papritur të kafshëve në këtë autostrad. Da ima potreba kako ne, da ima oshtetën patët e mnogo. Patarini trebe da vidjet autopat, se znajete kako trebe. Ова не е закажување, ова го нема никаде вака. Сега застој ваков, не те пушта да поминиш. Човек се брза, плаќаш патарина, изкопан си јо, зашто плаќаш патарина, не знам само. Овој автопат, ова е многу тесен, ова не е наречен автопат, ова треба уште една лента и многу тесен ја. Përgjithësi i ndërmarrjes Makedonia Pat i seksionit të Gostivarit thot se punime do të zgjasin disa ditë. Gropat e thella do të mbushen plotësisht që të mos ketë problem në komunikacion. Seksioni i Tetovës dhe ai i Gostivarit punojnë në mbushjen e gropave të thella. Shqetësim shtes për vozicit paraqet edhe dëmtimi i rrethojave mbrojtëse në këtë autostrad. Nga kompetentët janë raportuar edhe raste të aksidenteve të trafikut shkaku i kafshëve nëpër autostrad. Nga autoritetet rrugore është premtuar për vitesh se do t'i rikthejnë rrethojat, por sot e kësaj dite rruga mbetet ashtu siç po shihet. Rrethoja që është rrjeti i mbrojtjes rrugore mund të vini në seksionin tonë dhe të informojmë se sa janë vjedhur gjerm tani në mënyrë konstante. Kemi denoncuar këtë çështje në polici dhe te inspektorati i Ministrisë së Transportit dhe Lidhjeve që vepron në Gostivar. Kemi bërë edhe proces verbal zyrtar. Këtu nuk mund të bëjmë asgjë. Ne montojmë rrjetin, i vendosim në rrugë dhe pa ndërprer rrjetin e vidhet. Projekti i cili filloi sot pritet të realizohet për një periudhë sa më të shkurtër kohore me qëllim që komunikacioni të zhvillohet pa pengesa në të dyja drejtimet.